Përveç plazheve që Vlora i ka me shumicë, pushuesit atje i kanë një vend takimi me historinë, ku mund të kalojnë këndshëm pasditët dhe mbrëmjet e tyre. Pavarësisht pandemisë, Muzeu Kombëtar i Pavarësisë në qytetin e Vlorës mbetet ndër institucionet muzeale më të frekuentuara. Kjo pasi prej disa vitesh është zgjedhur edhe një fashë ndryshme orare. Muzeu qëndron i hapur edhe pasdite për të gjithë pushuesit, kryesisht nga Kosova apo Trevat, të cilët zgjedhin ta vizitojnë këtë muze. Çmimi i biletës është rritur paksa, por kjo nuk ka ndikuar në frekuentimin e ambienteve të muzeut. Drejtori thotë se vendi emblem që kërkohet më shpesh mbetet zyra Ismail Qemalit. Ajo që ne ja u shpjegojmë, na pëlqen t'i avëm duke, është zyra Ismail Qemalit, zyra kryeministrit, dhe zyra e mbledhje, kush bën mbledhje e panë qeverisë të 4 vjetor të vitit 1912. Një pjesë e mirë akoma dhe sot e kësa ditë që ditë në thonë që se pasi e mendojnë që është kjo është pje, që e shpallë për vërsi, edhe atëre e thotë nga kanë gënyë, thotë rëmbëtë. Pandemia në këtë institucion ka ndikuar në reduktimin e të ardhurave me rreth 60%, dërsa përgjegjësit e muzeut kanë gjetur edhe mirëkuptimin e vizitorëve, pasi shpjegimet për pavionët bëhen në zonat e jashtme. Restaurimi i balkonit mbetet rrisia e këtij viti. Para diavësh kemi përfunduar edhe balkonin, nga një balkon që ishte i frikshëm për neve, që ka pas raste që kemi refuzuar daljen e kryeministrave dhe ambasadorëve në balkon, që patjetër është një afeksion për gjithë daljen e balkonit Ismail Qemalit. Edhe tashti je kemi një balkon të sigurt. Projektet të tjera janë në zhvillim e sipër, si për shembull një këndë muzike që qëndroni hapur deri në orën 20, apo promovimi një libri më 12 gusht.